Buçko. Yy. Sa muskuj. Gur, gur. Mami, a jam shëndoshur unë? Po si xhani mamit? Dhe sa do shëndoshesh ti? Veç sa gjithmonë mirë ama. Aha, pa lidhet më shiko sokoli se kush e ngorarak. Unë apo ai? O sokoli, si sa muskul ka Genci? Qa muskul? E si, e si? Edukatura, ata që po qa muskul ka Genci. U, sa i fort je bërë, Genci. Sigurisht, Genci, e ke ngrënë gjithë ushqimin, e? Të lumtë, Genci, të lumtë. Pa shiko qa muskuj, pa shiko qa muskuj ka. Qa muskuj ka. Shpejt mi tash në punë, e?